Po pra se këshu pa thoni që ka ikon Beograd, do të ndryni të dhiju. Si mund të thuan, si mund të thoni ju që drejtoresha e shërbimit informativ ka ikon në Beograd? Si mund të thoni ju? Po si mund të apërdorështi? Po pra po... Mos... Në regun, po si mund të thoni e ka për... Mos u kompleksu, mbyllë e komisionit mbyllë fjallet, që po, si mund të thoni që ka ikon Beograd? Po dhe ashtu mund tjetë, sinonim fjale është, kështu që do doja zoti kryetar që kur të bëni akuza për akuza, ose të pavërteta për drejtoreshën e shërbimit informativ, jeni mirë rezervuar për shkak të pozicionit saj të punës. Pas e saj zoti do jeni ju, edhe kur të vi këtu, edhe kur të vinë komisioni e sigurisë, do të gjojmë juve dhe të tjerve se qa pyetesh do i bëni. Faleminderit.